Shkodra përmbytet dhe në Korrik, stuhitë e shiut të paralajmëruar nga meteorologët, se cilat përfshin Shkodrën, kanë shkaktuar probleme të shumta në qytet, duke përmbytur rrugët kryesore të tij, që kanë nxjerrë në badhe problemet me kanalizimet e ujrave të bardha të qytetit, të cilët nuk arrijnë të përballojnë një sasi të tillë rreshe. Situata e tillë zgjati për rreth 1 orë 30 minuta, ku siç shihet në pamje, vetmja mënyrë që lëvizësh nëpër rrugët kryesore të Shkodrës ishte me automjete, pasi niveli i ujit nëpër disa segmente i kishte kaluar 30 cm. Zonat më problematike ishin qendra e qytetit të Shkodrës, përfshirë lagjen e Gjuadolit, ku dyqanet në zonën muzeale janë përmbytur plotësisht, dhe disa katet para të banesave. Nuk ka raportime për dëmë dhe sa mund të jenë ato, pasi siç mësohet, rreshtet e dëndura të shiut kanë shkaktuar dhe vërshime të ujit në zonat periferike si në lagjen Tocmazi, Draçin apo edhe në lagjen Tepe si dhe në lagjen Marklula.